Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ju që më dëgjoni për herë të parë, unë jam Andalina nga Sofra ime. Sot kam përgatitur recetën që na rriti, gjellën verore të fëmijërisë që përgatitet kaq lehtë dhe është kaq e shijshme. Fillojmë pa humbur kohë nga përgatitja se si e kam bërë unë. Në tigan kam shtuar 2 lugë gjelle vaj ulliri, një qepë, 3-4 speca, një patëllxhan dhe një kungulleshkë, gjithmonë varet nga madhësia e perimeve, dhe do t'i skuqim duke i përzier herë pas here, pasi duhet që t'i skuqim sa të zbuten dhe të bjerë volumi i tyre pa i djegur. Dua t'ju kujtoj se nëse jeni i ri në kanalin tim, ju ftoj t'i hidhni një sy recetave të mia dhe nëse ato ju pëlqejnë, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles. Kështu do njoftoheni për çdo recetë të re të postuar. Unë kam përdorur këto perime, por mund të përdorni dhe mund ta përgatisni me perimet që ju gjenden në shtëpi. Dhe siç e shihni në këtë pikë janë gati, do shtojmë domatet. Unë kam shtuar rreth 4-5 domate, pasi ishin të vogla, i kam prerë hollë, i kam hequr dhe pjesën e lëkurës dhe do vazhdojmë skuqjen edhe për pak. Kam shtuar edhe 3 lugë salcë domate, kripë, piper të zi dhe hudhër, erëzat gjithmonë sipas dëshirës. Do vazhdojmë përzierjen edhe për pak sa të lidhen shijet dhe më pas kam shtuar një filxhan oriz që unë e kam larë, unë e laj gjithmonë orizin, po ju e lani orizin apo jo, nëse keni dëshirë mund të ma shkruani në komente. E përziejmë pak, unë kam shtuar edhe 50 gram gjalpë, kjo është me dëshirë. Pastaj kam shtuar edhe 3 filxhana ujë. Uji është dhe në bazë të masës së orizit, por mund ta shihni edhe gjatë zierjes. Ose mund të shtoni edhe lëng mishi. Kjo është një gjellë që mund ta përgatisni edhe me mish, por unë e përgatita thjesht fare fiks siç na e bënte mami dhe gjyshja. Dhe do ta ziejmë në zjarr të ngadaltë për pak minuta e keni gati. Nuk ka recetë më të thjeshtë dhe më të shijshme se kjo. Si ju duket, nëse ju pëlqeu kjo video, për të më mbështetur mos harroni të bëni like dhe të lini përshtypjen tuaj në koment. Faleminderit!